E përsërisë një herë. Në bashkëpunim me Perëndimin krijoi kapacitetet e veta mbrojtëse. Okej. Okay. Të lërë më një anë edhe këto sherrët që kemi ne brenda llojit. Tiranë përfshin këto gjëra demokratike. Tiranë përfshin me Edirne. Të ulet, tash duhet ulen të çojnë gjërat në fat gjatë, sepse në fat gjatë ne kemi njëri tjetrin, s'kemë ç'a bëjmë, domethënë. Por nëse këta vazhdojnë me botën serbe, bota serbe do ta garantoj nuk bëhet pa luftë. Bën vetëm me luftë. Do ndajnë shtetet, si do ndajnë shtetet në Ballkan? Bota serbe do të thotë, serbët që ata kanë në Serbi, serbët në Maqedoni, serbët në Kosovë, serbët në Malzi, serbët në Bosnjë. Dhe serbët e Kroacisë si ata pretendojnë që u pastruan gjatë luftës, po që ata i pretendojnë prapë. Tash ti mendon se këta mund të bëjnë këta pa luftë? Në qoftë se do vazhdojë kjo politikë. Në qoftë se do vazhdojë kjo politikë. Unë shpresoj që të mbarojë lufta në sepse çfarë përfiton sot Vučić? Vučić përfiton që vazhdon lufta në Ukrainë. Edhe i bën presion perëndimorëve të thotë, "Ha, çfarë bëj? Ti ke me Rusinë tek ta. Aman, aman, mos shko. Çfarë do ti koncesion ta japim? S'ka problem, po vetëm mos shko." Nëse do të përfundonte lufta në Ukrainë, Vučić nuk do duhej më. Dhe do t'i bëheshin të njëjtat të tjerë siç e bën gjithë tjerë. Do t'i thotë, "Je autokrat, je diktator, je i korruptuar, ke këtë, siç i thon tjerëve." Por Vučić përfiton nga kjo gjë, sepse ai di që Perëndimi është shumë i shantazhueshëm për shkak të luftës në Ukrainë. Edhe i thotë, "A, shikon, un po rri me ju, po mund ta kthej edhe un." Dhe vetë Vučić po pret përfundimin e luftës në Ukrainë, por e ka shumë qartë se për sa kohë vazhdon lufta në Ukrainë dhe për sa kohë rusët janë të fortë, janë të lidhur me Kinën, janë arrogant, po bën shumë para etj. Ai e ka rrugën e hapur. Okej, dhe më që përmendët shkurt është pyetja fundit, më që përmendët marrëdhëniet Tiranë-Prishtinë, Kurti, Rama, i kujt është faji për këtë marrëdhënie të tensionuar, apo ja të dy shumë të ngjashëm? Shiko, ata janë dy njerëz që dikur kanë qenë miq të ngushtë. Kanë qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Ishin të lidhur me njëri tjetrin ndërsa ishin të dy në opozitë, pastaj ndërsa njëri u bë kryeministër dhe tjetri ishte në opozitë, në një moment caktuar u prishën. Por dy pikat që i prishën më shumë ishte çështja e hyrja në zgjedhje. Yeah. E para ishte, e hyrja zgjedhje vjen vonë fare. E para ishte përpjekja e disa njerëzve të cilët ishin të lidhur me Ramën për t'i marrë partinë Albin Kurtit, pra që ishte aty. Dhe dyta ishte çështja e ndryshimit kufive dhe Ballkanit. Që Kurti ishte pra, fakti që Rama fliste me Beogradin dhe me perëndimorët pa e pyetur Kurtin, e bëri Kurtin që të ndiej vetë izoluar dhe këtu filloi ashpërsimi lufta. Ashpërsimi mes tyre. Në planin personal, Albin Kurti e ka përjetuar shumë keq që dy personazhe që Rama futi në qeveri nga Kosova ishin drejt për drejt lidhur me grupin e vetëvendosjes që bëri çdo përpjekje për të marrë partinë kur Albin Kurti ishte i smur. Të njerëzit nuk e dinë. Me grupin e vetëvendosjes. Po grupin e vetëvendosjes, ata që përpoqën të merrnin partinë kur Albin Kurti ishte i smur që u largua disa muaj nga Kosova, dhe kur ai u kthye gjeti një situatë politike komplet ndryshe. Dhe ka qenë fal disa njerëzve aty përfshirë Recep Selimin që sot në Hag, që Albin Kurti u rikthye sepse ata morën partinë. Dhe pse cili ishte interesi i Ramës në këtë drejtim? Nuk po them që e ka bërë Rama, tash gjë që ka bërë Rama. Jo. Fakti që kur Rama kur Albin Kurti mori partinë, do u bë kryeministër, kur erdhi Albin Kurti në vizitën e parë që bën në Tiranë, ai ata dy ministra i kishte dështuar aty dhe i dhanë dorën Albin Kurtit, vinin nga vetëvendosja. Njëra ishte ministër arsimit dhe tjetri ishte i ministri i jashtëm. Jo, s'u bën ai ministri i jashtëm, po i ngarkuar me detyrë. I ngarkuar. Po. Dhe normal që ai e përjetoi personale dhe pastaj kjo u kthy personale dhe ka vazhduar personale dhe është tekaluar, po dy burra shteti duhet ta tekalon këtë pjesë dhe duhet të kalojnë në një marrëdhënie tjetër. Në një nivel tjetër. Duhet të shohim pak më lart. Pak më lart, sepse po vazhdoi kështu. Do të shohim pak më lart. Shiko, kjo më kujton ato historitë me Nanon dhe Rugovën që pastaj u bën shumë miq. Po historitë edhe me Berishën dhe me Rugovën. Kupton? Është një histori edhe e mëparshme, por që ka ndodhur. Unë mendoj që tashmë situata është e tillë që duhet të tejkalojnë. Po duhet të tejkalojnë sepse s'kemë ç'të bëjmë, kjo është është për gjithë. Domethënë, kjo historia që domethënë qendrimi i Shqipërisë duhet të jetë shumë i qartë. Është ai që ka mbajtur vazhdimisht presidenti Bege. Ne jemi me Kosovën në çdo rast, për çdo rast dhe në çdo situatë. E drejtë. Dhe shpresojmë shumë që ti tejkalojnë edhe të çohin më lart. Ju falenderoj shumë zoti Kullaj.